Teuta në basketbol për meshkuj ruan serinë e fitoreve në kampionat, teksa ka marrë fitoren e radhës në Korçë ndaj Skënderbeut Vendas në shifrat 74-65. Tursakët e nisën mjaft mirë ndeshjen duke treguar që në minutat e para një epërsi të dukshme ndaj kundërshtarit në lojë dhe rezultat. Grinta e miqve nga Durrësi, saktësia në gjuajtje dhe mbrojtja e fortë zonale bën diferencën përballë Vendasve, të cilët nuk mundën të bënin asgjë më shumë përballë kësaj Teute që kryeson prej javësh kampionatin. Pjesa e parë u mbyll në avantazh të thellë të Teutës në shifrat 48-22. Fal një diferencë të konsiderueshme në pikë, në pjesën e dytë trajneri i Teutës Bekim Abrazhda aktivizon të gjithë lojtarët në dispozicion. Dursakët lëshojnë disi terren në pjesën e dytë, duke i dhënë mundësi korçarëve të ngushtojnë diferencën e pikëve, por pa cënuar për asnjë moment suksesin e dursakëve, të cilët largohen me fitore nga Korça në shifrat 74-65. Ishte një fitore e merituar e Teutës, e cila ecën e sigurt drejt elitës së basketbollit shqiptar sezonin e ardhshëm. Me këtë fitore Teuta ngjitet në kuotën e 16 pikëve, duke thelluar më tej diferencën me ndjekësit më të afërt, Studentin dhe Elbasanin. Kampionati ndalet për disa ditë për të rifiluar më 14 mars me fazën e 4-të, ku në bazë të kalendarit Teuta do të presë në Durrës Elbasanin.